6 fshatrat e njësisë administrative Lekas prej 24 orësh janë pa energji elektrike. Bëhet fjalë për fshatrat Gjergjevic, Tudas, Lavdar, Brozdovec, Gjinikas dhe Kreshpajn, të cilat prej orësh kanë mungesë të energjisë elektrike. Lajmi bëhet me dije nga administratori kësaj njësie Elson Ruka, i cili tha se gjithë kjo ka ardhur për shkak të errërave të forta dhe rritit të amortizuar, i cili shtrihet në një gjatësi shumë të madhe në një teren të thyer malor. Administratori po ashtu bën me dije se tre grupe të operatorëve të shpërndarjes e energjisë elektrike janë duke punuar në teren për rikthimin e energjisë në këto fshatra të një prej zonave më të thella malore të bashkisë së Korçës. Shkëputje të herpasheshme të energjisë ka pasur edhe në disa fshatra të tjerë të juglindjes së vendit. Nga ana e drejtorisë, operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike për qarkun e Korçës bëhet me dije se gjatë orëve të fundit nuk ka pasur mungesë të energjisë elektrike në zonat e tjera të qarkut, përfshi këtu edhe fshatrat e njësive malore. Gjithashtu nuk janë raportuar probleme sa i përket qarkullimit të banorve në zonat rurale, kryesisht në ato fshatra ku her pas here ka pasur problematika nga shkarjet e dherave, sidomos në fshatrat e njësive administrative Gore e Moglic në bashkinë e Maliqit. Gjatë orëve të fundit në lartësinë mbi 1200 metra ka pasur rreshje të pakta dobore, por që nuk kanë shkaktuar probleme për banorët.